Në anën tjetër, unë mendoj që ende Zoti Kurti është shumë i ngurt, shumë jo kreativ në dialog. Ende i ka do paradigma të së kalumës, ende do të thotë heziton që mos po mbetet ai i keqi historisë së Kosovës. Ande, do më honë, nuk e ka të qarë, qka do më honë zbatimi i një vendimit gjykatës kushtetuese, që dërën zemër nuk e kanë qarë shumica e leadershipit aktual të Kosovë, sepse nuk po guzojnë thjeshtë se hupin vota. Se cili për tyne që delë dhe thotë, vendimi, verdikti gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit, e ka marrë një institucion i lirë, demokratik i Kosovë dhe duhet zbatohet, ai e hum zgjedhjet. Dhe kjo është i qore, nuk ka me bon as Zoti Kurti, në këtë rast. Që është ta tragedia e këti vende. Po, ashtu po, pikrisht. Që zdim politikonit që kandideri, a? Hënës marron.